Mbledhja e kryesisë mori në shqyrtim propozimin për metodikën e analizës, diskutime racionale për të marrë më të mirën nga baza e partisë dhe nga ekspertiza për të kuptuar më mirë reagimin e shoqërisë në këto zgjedhje, për të evidentuar çdo abuzim, përhapjen, peshën e tyre dhe sidomos këmbgulja ka qenë që si partia të reagojë më mirë për të parë ringritjen. Në këtë kuadër, dhe me që jemi përball kuvendit kombëtar që është paracaktuar për datën 17 korrik, i ftova kryesinë që të shqyrtoj manifestin politik për ringritjen e PD-s si një dokument politik nga i cili burojnë propozime të rëndësishme për ndryshime statutore, për ndryshime të strukturës dhe sidomos të praktikës dhe sjelljes së Partisë Demokratike, përfshirë këtu dhe disa nga sfidat kryesore që unë mendoj që duhet të ketë partia në legislaturën që fillon në shtator. Është ngritur komisioni i ndryshimeve statutore, i cili do t'i marrë në shqyrtim propozimet që i kanë bënë direkt me ndryshime statutore. Sa i përket hapësirës për t'u konsideruar si dokument politik, është një proces që do kërkoj më tepër komunikim dhe bashkëpunim, qoftë me kryesinë, qoftë me kryesitë e degëve dhe më poshtë me gjithë antarësinë e partisë deri në kuvend. Thelbi i propozimeve të mia, të cilat janë një pjesë reflektohen në statut, do reflektohen ai sa do të gjendet mirë kuptimin e statut. Dhe një pjesë i përkasin sjelljes politike janë të qarta: demokratizim më i thellë i partisë, përfshirja primareve në zgjedhjen e kryetarëve të degëve, kandidatëve për deputet, kandidatëve për kryetar bashkie, shpërthimi i skemës së ngurtë që tashmë kemi për seksionet dhe mënyrën se si funksionon struktura e partisë, duke krijuar hapësirë për çdo iniciativë politike, për çdo kauz që vjen nga grupet caktuara, rishikimi i raporteve me organizatat partnere, jo vetëm ato tradicionale dhe po dhe më gjërë, për t'i kthyer ato në mekanizma që ftojnë iniciativat politike dhe vullnetet politike jashtë partijake brenda partisë. Dhe përcaktimin e kauzave kryesore, dhe për i listoj, rishikimi kodit zgjedhor, rishikimi kushtetutës, rishikimi ndarjes territoriale administrative dhe reforma në drejtësi. Këto janë çfarë përmban manifesti politik. Komunikimi me kryesinë do të vazhdoj, komunikimi me gjithë antarësinë e partisë do të vazhdoj, do të materializohen, shpresoj, në qoftë se do të gjendet mirë kuptimi deri në fund, që ato çfarë janë ndryshime statutore të mund të bëhen realitet që në kuvendin e datës 17 korrik. Një pjesë e atyre çfarë propozon manifesti i përkasin sjelljes politike dhe mënyrës se si duhet të komportohet gjithë organizmi ynë politik. Këto i përkasin më shumë praktikës dhe do duhet një frymë dhe një, si thua, ndryshim mendësie, sepse një ndryshim rrënjësor nuk është një ndryshim që bëhet thjesht me ndryshim e statutit. Zoti Kadilli, kur flisni për legislaturën e re në muajin shtator, tregon që kryesia e Partisë Demokratike është e bindur që do të jeni në parlament? Është një legislaturë që fillon pavarësisht se çfarë vendos kryesia e partisë, se si do ta adresojë këtë, me njohje mos njohje, ne do të jemi do e mos një forcë politike në institucion në çdo lloj momenti që do të duhet. Gjithsesi, këto janë sfidat të mëdhaja politike për cilat do të duhet të impenjohet gjithë forca jonë politike. Jam i bindur që ekziston gadishmëria për të ndryshuar dhe për të ringritur. E kam përsëritur në shumë raste, momenti më i mirë, momentet e vështira duhen parë dhe si momente shpresë dhe ndryshimi. Shpresoj shumë që të reflektohet më thellë, shumë më thellë dhe sa sot. Faleminderit.